Edi Rama dhe shpura e ti perverse prostitut kalibri e politikës dhe që do të ambaj mënd histori ton mendon që ka fituar mendon që e prishin një godin mendon që historin e shqiptarve do të zëvëndsoj me historin e vuqicit mendon që recitimet e Robert Ndrenikës, të Naim Frashit, të Margarita Gjepës, në atë sal, mendon se do t'i ketë me orgjit e Erion Veliajt me shok. A i teatr, vërtet është rënoj. A i teatr nuk është përgjegjësia ime. A i teatr, është përgjegjësi e gjithë neve bashkë. Kam 28 orë që jam pa gjumë. 12 orët e mia të shërbimit nga ora 9 e mëngjesit deri në 9 të darkës, i bëra me dinjitet. Do vazhdoj të bëj me dinjitet qëndresën time, jo si kryetare partije, as si politikane, po si qytetare. Dhe u bëj thirrje të gjitha NGO-ve, të gjithë lëvizjeve politike, të gjithë shoqërisë civile, që dalin dhe mbëjnë fjalime për të drejtat e njeriut, për studentët, për listat e hapura, për zgjedhjet lira dhe të ndershme, të vinë këtu, mos vinë as për Monikën, as për Lulzim Bashën, as për Ilir Metën, po të vinë këtu dhe të ishin atje në mëngjes, si që ishin sot në Rita Liçaj, Mon Budina, Ber Budina, Tan Manushaqa, atje të vinë. Bollë morën projekte duke mbajtë fjalime mbro teatrin dhe marrin euro në përzyrat e komunitetit europian dhe më pas i blenë, po të vinë aty dhe të vinë këtu tani me ne. Le të vinë këtu, edhe ata që s'kanë qenë në mëngjes, le të vinë sot, ose për ndryshe të mbyllin gojën.